Ideia eu tenho de já reclamar e quando tu vais a despisa aí ué. Sure. Nuk duhet të ketë turp asnjë, apo jo? Më thuaj në qoftë se jam gabim, po njeriu nuk duhet të ketë turp nga Jo. prejardhja e vet, por Njiheni veten tuaj. duhet ta njohësh veten tënde dhe duhet ta reklamosh në mënyrën më të mirë të mundshme. Se po se bëre ti, po se bëra unë, kush do ta bëj? Ç'ta bëj Gjermani për ty? Në qoftë se nuk e njohën veten tonë, nuk e dim se ku do të shkojmë. Se nga vim dhe ku do të shkojmë. Kështu që patjetër që është e domosdoshme ta njihni veten tuaj dhe mos ta paraqyponi. Kjo është mos të ndihem atë Kompleksin e kompleksin inferioritetit. eksaktësisht. Sa i keq është ai, sa na ka dëmtuar ai inferioriteti. Absolutisht është kancer u pak. Është kancer për një shoqëri që të e di pse nuk bën sens kjo ndaj inferiore. Po e di pse nuk bën sens kjo mos zemra, kjo nuk bën sens për vetëm fakt që ne nuk kemi asnjë arsye për të ndjerë inferior më. E kupton? Absolutisht. Po mos. Sepse ne kemi çark kudo ku kanë shkuar shqiptar, domethënë se gjithë njerëzit marrin, po pa i ka bër lek me drogë kështu. Por çdo person që ka bër lek me drogë, ke doktora, ke arkitekta, ke inxhiniera, ke njerëz që kanë çark, kanë avur biznese me çdo lloj gjëje në rregull, me të drejtën e zonit e tjerë e tjerë. Pse s'marrim ata shembujin? Kjo do të vlerësuar, sepse neve në fakt tash ka të bëjë shumë me historinë tonë, me të kaluarën tonë, me të kaluarën e afërt, flas. Tani po shikojmë edhe mbrapa në histori normale që pozicionin gjeografik edhe shumë shumë faktorë, shumë detaje që neve nuk mund t'i prekim që të gjitha në këtë bisedë. Por për sa i përket historisë tonë të afërt, normal që ajo pjesa e mbylljes së komunizmit na ka dëmtuar është më së pari në mentalitet. Pjesa e halon budallëin fare. Pjesa mos patjes. Kjo është pjesa e skamjes, pjesa e shoqërisë të shëndosh dhe intelektualve, sepse ai fish farrosi. Ish farrosi komplet pjesën e shëndosh të shoqërisë. Sepse një popull që të dominohet, që të udhëhiqet, duhet të jetë ignorant. Është më thjeshtë.